Në fillim të vitit 2016 do të cakton dy prokuror në Departamentin për Krime të Luftës në Prokurorin Speciale për të marrë me jetimin e krimeve të luftës së fundit. Në fakt ishte para parë të rekrutoshin tre prokuror, por tashtë kjo nuk pëndodhë për arsye të mos interesimit për të bërë pjese këti departamenti. Këtë e thotë edhe Krem Lutfius zë dhe, dhe në sikshilit prokurorial. Më herët janë caktuar prokurorve të më për krime të luftës për shkak të numrit të vogl të tyre. Hetimet në këto rase do të bërë në pajtim e kodin e procedurës penale, si në shdojlën tjetër, ka sëqarua Lutfio. Pas e mërimit të këtyre dy prokurorve, kryo prokurori shtetit dhe ushtrusi dhe tyre së prokurorit të prokurorisë speciale, do të caktojnë stafin për që do të punojnë në këtë departament. Deri më tani rastet e hetimeve të krimeve të luftës janë trajtuar nga prokurorët ndërkomtar të misionit e uleksit, por ka pasur edhe rastet që janë trajtuar nga prokurorët vendës, të cilet vazhdimisht kanë shprejur ga tyre për të punua në këtë raste ka thënë zëdhën si Lutfiu. Ai më tej ka shtuar se nga Uleksi muajt e fundit janë transferuar 30 raste tek prokurorët vendor, në të cilat është duke u punuar momentalisht. Në bazë të ligjit për prokurorinë speciale të Republikës së Kosovës, kjo prokurori është kompetente për hetimin dhe ndjekjen e rasteve që kanë të bëjnë me krimet e luftës.